Përshëndetje. Miku i familjes bën ndjekjen e pacientëve të konfirmuar si COVID pozitiv, por edhe të dyshuar. Sipas një protokolli të përcaktuar, kanë hapur kartela specifike ose në kartelën e pacientit ku shënojnë gjithë parametrat vital, të cilat monitorohen çdo ditë. Mirë, po patjetër. Mirë. Si jeni? Mirë, punë të mbarë. Përshëndetje, si kaluat mirë në dita. Dua që t'ju falenderoj të gjithëve nëpërmjet jush, sigurisht gjithë mjekët e familjes, që në këtë kohë të pazakont janë të gjithë të angazhuar për të ofruar shërbimin më të mirë ndaj qytetarëve. Kemi filluar të punojmë në modalitetet të tjera, jo vetëm që jemi në gatishmëri absolute, por gjithashtu edhe nëpërmjet protokolleve të mbrojtjes personale, por edhe të mbrojtjes të pacientëve. Janë më shumë se 1600 mjek të angazhuar në gjithë territorin e Shqipërisë, ku mjekët e familjes po luajnë një rol kyç për ndjekjen e ecurisë edhe në rastet e pacientëve të prekur nga COVID-19, të cilët janë duke u trajtuar në banesë. Ne kemi protokollet e mjekimit, të cilat jepen për ata të cilët ndiqen në mënyrë ambulatore, por nga ana tjetër ndiqet dhe ecuria shëndetësore e të gjithë pacientëve, të cilët më pas ndjekjes nëse kanë nevojë të ndiqen apo të hospitalizohen, atëherë ata lidhen direkt me 127-ën për të garantuar ndjekje të mëtejshme në kushtet spitalore. Elementi tjetër që dua që të përmend është pikërisht organizimi i punës në sistemin shëndetësor që lidhet me mjekun e familjes, me qendrën kombëtare të urgjencës mjekësore, me njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, pra me epidemiologët të cilët kryejnë testimet për rastet e dyshuara dhe më pas i referojnë ato në kohë reale tek mjeku i familjes. Mjeku i familjes është ai që ndjek rastet e dyshuara dhe rastet e konfirmuara sigurisht, por nga ana tjetër është dhe mjeku i familjes që alerton sistemin nëpërmjet epidemiologëve dhe 127-s për raste të dyshuara të cilat kanë nevojë për të realizuar testi dhe më pas për të ndjekur ecuria. Prandaj unë dua që jo vetëm t'ju falenderoj, por dhe t'ju stimuloj që nëpërmjet të gjithë angazhimit tuaj, nëpërmjet gjithë protokolleve që ju keni, ndjekja e qytetarëve apo e pacientëve të cilët ndiqen në mënyrë ambulatore në shtëpi të jetë rigoroze, sepse duke u ndjekur në mënyrë rigoroze, atëherë shmangen vajtjet në spitale, sepse protokollet e mjekimit fillojnë në momentin e duhur dhe ndjekja nga ana e mjekut familjes, që sigurisht bëhet në mënyrë telefonike, bëhet nëpërmjet video telefonatave. Megjithatë, çfarë është e rëndësishme është që sot realizojmë në mënyrë elektronike kartelizimin elektronik të pacientëve të cilët janë të dyshuar, kanë shenja, kanë simptoma të COVID-19 apo janë raste të konfirmuara me COVID-19 dhe terapitë e tyre të mjekimit tashmë janë pra të kartelizuara nëpërmjet programit tonë të e-vizitës, të e-referimit apo të regjistrit elektronik. Mjekët e qendrave shëndetësore në të gjithë vendin janë duke ndjekur më shumë se 1000 pacient që në mënyrë ambulatore janë duke u trajtuar pikërisht dhe duke u ndjekur nga mjeku i familjes. Në të gjithë Shqipërinë janë mbi 2500 raste aktive. Rreth gjysma e tyre janë me simptoma, pra janë duke u ndjekur nga strukturat tona të kujdesit personal. Është e rëndësishme që jo vetëm rastet e konfirmuara, por dhe rastet e dyshuara dhe kontaktet të vijojnë të ndiqen nga mjekët e familjes. Kjo është një përgjegjësi e sistemit shëndetësor ndaj hallka e kujdesit personal e mjekut familjes është një hallë shumë e rëndësishme e cila duhet shfrytzuar në çdo moment, ndaj në këto momente ku situata është shumë serioze, ne shohim që ka një rritje të rasteve pozitive ditore që tregon se kemi nevojë ende të zbatojmë masat e thjeshta që janë vendosja e maskës në mënyrën që duhet në të gjitha ambientet e brendshme, higjiena personale, larja e duarve dhe gjithashtu mbajtja e distancës. Janë masa të thjeshta, por masa shumë efikase. Ajo që ne jemi duke punuar është përgatitja për situatën që pritet që të vijë në vjeshtë dhe në dimër. Ndaj ne jemi duke u përgatitur për të rritur kapacitetet testimit, jemi duke u përgatitur për të rritur kapacitetet spitalore, për të rritur kapacitetet e terapisë intensive dhe subintensive. Në spitalet tona po ofrohet gjithë shërbimi i nevojshëm, por rastet sigurisht janë në rritje, ndaj edhe kërkohet maksimalisht edhe njëherë
nga të gjithë qytetarët, por edhe nga ju që jeni mjek, infermier, të punojmë me të gjithë komunitetet për të krijuar pikërisht ndërgjegjësimin e nevojshëm për zbatimin e masave të thjeshta, masa të cilat janë të vetmet që mundet që të ulin për hapjen e COVID-19. Kam bi 20 raste temi familje që janë të konfirmuar pozitiv. Në djekin çdo dit të marrë në telefon dhe sa her që kam nevoj pacientët në marrë në telefon dhe jemi në dispozicion. Nuk përbëjmë edhe një telefonat personet. Telefonin e fundit e bërë? E bërë atë bje. Erdëm në shpia, da? Po. E bërë atë bërë në shpia. Ajo kësa ju e më ka të mu jashtë dhe në shumë? Shpresojmë kjo tamponi fundit jetë negativ. Unë di që ju po bëni një punë edhe për këshillimin, jo vetëm për ndjekjen e terapive të rasteve. Është e rëndësishëm edhe këshillimi të gjithë rasteve, qoftë të dyshuar, qoftë probabël, të mundshëm pra, por edhe atyre të cilët janë konfirmuar, përcaktimi i ditëve të plota të cilat duhet të qëndrojnë në vetë karantinim apo të izoluar, pasi kjo është një ndër hapat e rëndësishëm drejt ndërprerjes së zinxhirit të infeksionit. Është rëndësishme regjistrimi i pacientëve, ndjekja e tyre dhe raportimi më pas për çdo rast të emergjencës kombëtare.